Kina ka nisë të krahasohet me qytetet më erin më të ndotur në botë. Bile gjatë kësa jave, vlerat e dhënë nga ambasada amerikane kanë alarmuar qytetarët, por edhe pjesëtarë të shoqërisë civile të cilët për këtë fenomen, po organizojnë edhe protesta. Por si është gjendja reale në kryeqytet? Cilat lagje kanë ajrin më të ndotur? Cili është roli organeve komunale dhe çfarë masa do të ndërmirën nga qeveria? Për këtë do e kuptojmë pra në minutat rezervuar për ju flet Prishtinën, dërsa se çfarë kemi përgatitur më tepër në edicionin e sotëm, do të mund ta kuptoni nga titujt kryesor. Lagje e Dardania është zona më e ndotur në Prishtinë. Kjo është konstatuar pas matjeve që janë bërë në 6 lokacione të kryeqytetit. Për këtë gjendje, drejtori i administratës Muhedin Nushi lën në faj edhe derivatet jo kualitative. Çdo shofer i cili bën regjistrimin e veturës së tij është i obliguar të paguajë një taksë ekologjike. Mirpo, këto para nuk grumbullohen në të mirë të ambientit. Kjo për shkak se shuma derdhet direkt në buxhetin e Kosovës. Për të shtuar hapësirat e gjelbra, Komuna e Prishtinës do të nisë të implementoj një projekt për mbjelljen e drunjeve nga të sapo martuarit në qytet. Për pak ditë, të gjithë çiftet e sapo martuar do të kenë të drejtën të mbjellin drurin e jetës së tyre. Lokacioni ku është zgjedhur për të realizuar këtë projekt është hyrja e qytetit në Veternik. Zëvendës Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal Bajram Gecaj ka thënë se kryetari i Prishtinës Shpend Ameti që 3 muaj refuzon takimin lidhur me ligjin për kryeqytetin, por një zyrtar komune e quajti Ranc Kronik. Mesatarja vetërsisë së veturave që qarkullojnë në kryeqytet arrin diku deri në 18 dhe 20 vite, kështu sipas një hulumtimi që ka bërë Instituti GAP në vitin 2014. Por cilë janë shkaktarë të tjerë që po ndotin ajrin në kryeqytet, këtë e kuptojmë nga kronika në vazhdim. Me këtë vetur të viteve të 90-ta, bëri mijëra kilometra. Donë se vjetruar, shpresa Alimi nga Prishtina është e detyruar të vazhdoj të shfrytëzoj atë për shkak të shpenzimeve të vogla. Harxhon pak, vetura ndikon mas shumë ti. Dotin e ajrit, veturat e vjetra, kirët e mdoja që kanë lidhja në veturinave. E automjetet e amortizuara, si kjo që emitojnë gazra janë njërin të faktorët kryesor të ndotjes së Prishtinës. Kështu konstatoi Instituti GAP duke u bazuar në një hulumtim të vitit 2014, sipas të cilit numri i veturave të vjetra është në rritje. Dhe në studimin tonë kemi parë se veturat e vjetra në Kosovë janë një ndër shkaktarët kryesor të ndotjes së ambientit në vendin tonë. Një arsye e cila ka ndikuar në këtë aspekt është rritja e mesatare së vjetërsisë së veturave në Kosovë, dhe kjo ka arsye pasoj e heqës e limiteve për importin e veturave nga ana e qeverisë. Mehmeti kritikoi kompanit e kontrolimit e knek të automjeteve, të cilat nuk po muasin lirimin e gazrave nga automjetet si që parashijet me udhëzim administrativ. Qendrat e kontrolove teknike, të cilat e kam për detyr të kontrolojnë se cilin vetur nëse i plëtson standardet e lirimit të gazrave, ato fare nuk e bëjnë një kontrol të tjilë, që nënkupton se vetura cila është 20 vjetë e vjetër me veturën cila është e re, paguajnë të njëjtën taksë të ambientit dhe kalojnë nëpër të njëjtën procedurë të kontrollit teknik, dhe ky është një gabim i madh i cili po na kushton me nivelin e lartë të ndotjes në vendin tonë. E ndotësit më të mëdhenj sipas qytetarëve vazhdojnë të mbesin termocentralet. Përdorimi shumë të makinave, prania e termocentraleve, pastaj mos përdorimi mjeteve alternative, këto shkaktojnë, më thonë, ndotjen e shumë të ajrit. Edhe zhvillimi punimeve në ndërtimtari dhe mbeturinat janë faktor që po ndikojnë në cilësinë e ajrit. Aq më tepër kur kryeqyteti nuk ka një deponi të vetën. Pa sigurisht, do janë të rrezikshme, ka përbëmje, ka vujna, vuj nuk është tani mirë, ka mandej gjëna që përgjohen, që përdoren e gjen, janë shumë të ne përdoren disa gjëna shumë të rrezikshme, kancerogjene, si që të dëmëstosit. Përdore dhe në bukurina një 100 vetë dishën për atë, edhe ato gjana mund të hudhën e shumë të rëzikshme dhe për ambientin dhe për shëndetin. Por për përmirësimin e kësaj gjendje, përveç se kërkohen masa nga institucionet përkatëse, dikush kërkohen që dhe vetë qytetarët të jenë të kujdesshëm.
dhe me përdor ma shumë mjetë alternative si bicikletat apo diçka që nuk lëshon gazra inerte të cilat e dëmtojnë organizmin edhe e dëmtojnë ajrin. Pastaj me përdor ma shumë burimet energjis alternative edhe jo këto cilat jenë dhe me thonë me lënd para eficientës me thënë gjela apo me naft se shkaktojnë shumë dotje të ambientit. Endon se të gjithë ngasësit e veturave paguaj një taks ekologjike, këtu paroja nuk grumbullohen në të mirë të ambientit. Kjo përshkak se shuma derdhët direkt në bugjetin e Kosovës. Por si është gjendja në Prishtinë? Cilat lagje konsiderohen që kanë ajrin më të ndotur dhe cila më të pasër, këtë e kuptohem nga kronika në vazhdim. Ka 9 muaj që erdhi nga lagja Olpiana të jetoj në këtë pjesë të Arbrisë. Por Ramadan Ferati nuk është shumë i kënaqur me jetën në këtë lagje. Ai së fundi ka vretur probleme shëndetësore. E shkaktuar sipas tij është ajri ndotur në këtë zonë. Që 9 muaj që jam komar me banim këtu, po e shef që kam shumë probleme me frymorrje. Dhe po diktohet. Ferati thotë se komuna duhet të mendoj për më shumë gjelbrim në Arbri. Tu tash për tash po shof që ka disa hapësira. Që për shembull tu të komunia re ku edhe unë banoj aty, ka hapësira pse ka mjaft parking për komune, për këto zyrtare, mirë po është një pjesë, për çdo ditë e shoqaj aty që mund të ketë dronë të ndryshëm, edhe pushimore, në juqë, në edhe fëmijët, edhe mësmën rrugëve, edhe afer tërtare, kështu që nuk di, po mbillën disa druj, po kur të shish 3-4 muja të pëthar. Të shqetsuar me cilësin e ajrit janë edhe në lagjën Dardania. Kjo nga sa jo është më e frekuentuara nga automjetet me qenë se ndodhët në dy hyrje të krye shtetit. E qarkullimi i madh i mjeteve, por edhe afërsia me termocentralet e obiliqet, ka bërë që kjo lagje të ketë ajrin më të ndodhur në Prishtinë, duke t'i kaluar parametrat e BE-së. Gjatë periudhës 6 mujore, majtë e torë të këti vite, në Dardani është vrejtur një të i kalemi vlerave kufitare të sulfurit të hidrogenit. Në gjithë populatë jemi qesum, si dhe mësë për të mi, kura është ajri ndotën, së po gëzojmë asë të mi në miqit me shetit, përshka këtë ajri ndotën, gjithë me gripe. Por të i kalemi më i theksuar ka dalë në Kurek, ku vlera nga 150 mikron në kub e lejuar për këtë muaj, është regjistruar 176.6 mikron në kub në lagjën Dardania. Rritaret, nuk kam mujtë mi qelë as një dit as me ajrosas. Edhe fëmit janë të shqetsum shumë, kështu që nuk e shofin i tardhme të mirë përshkak, sidomos mas pari me ajrin, e mas lasën sene tjera. Ajri është shumë shqetsus. Parametrat e lejuar të ndotjes u të i kaluan edhe në lagjën Kodra Trimave. Kjo ka shqetësuar banorët e këtushëm. Kjo shqetësim nuk di se kuj duhet të dedikohemi për këtë shqetësim. Qeveria jonë është e blokume me gjana tjera, edhe pse dhëmë tatimin për ndotjen e ajrit, qeveria a e din ku i lena të funde. Ne si qytetarë jemi tepër jashtë masës shqetësum. E vlerat e plure të madhësis PM2.5 mikron në metrë kub janë mjaft shqetsuese. Si pas lagjeve, vlera më të mëdha e në regjistruar në lagjën Brehu i Diellit dhe atë gjatë muajve qërshor, korre, gusht dhe shtator. Rritja këti parametri të plurit ka dalë si rezultati punimeve në oborin e shkollës Ismail Qemajli. Me gjithat, edhe pse punimet ndikuan në cilësin jo të mirë të ajrit, Brehu i Diellit konsiderohet si lagja me ajrin më të pastër. Po ashtu edhe Sofalia për shkak të afërsisë me parkun e Gërmis, kështu konstatua në bazë të rezultateve që nxorën pajisjet monitoruese të ajrit, të vendosura nga Komuna e Prishtinës në 6 lagje të krye qytetit. Së sa është qetësuese gjendja e cilësisë së ajrit në krye qytet dhe çfarë masa duhet të ndërmirën, për këtë në studion ju flet Prishtinës. Kam të ftuar zotri Muhamet Malsiu nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, është kryesues i Task Force-s dhe Muhedi Nushi, drejtor i administratës në Komunën e Prishtinës. Përshëndetje dhe mirëseardhët. Përshëndetje, mirëseardhët. Zotri Nushi, po e nisi me ju,
E kemi po që lojgjet Anania është një ndër lojgjet me ajrin më të ndotur në krye qytet. Na tregoni cili është roli i komunës së Prishtinës në krejt këto muajtje që bëhen në krye qytet dhe që sa janë vendosur ato aparatura në për lojgjet e krye qytetit. Si që kemi informu dhe ma herët, ne kemi të instaluam në 6 lojgjet kyqe ose kryesore të komunës së Prishtinës senzorët për matjen e ndotjes së ajrit. Në raportin e parë tremujor është ashtu siç ju po thoni, Dardania ka dalë si lagja më e ndotur, por që në raportin e tretë tremujor, domethënë përfundimisht me tetor, me 31 tetor, nuk është vetëm Dardania, është dalë edhe Bregu i Diellit për arsye të ndryshme, domethënë janë arsye klimatike, cilat bien deri te kjo ndotje të ajrit, edhe ku kryesisht dy parametra dominojnë në këtë ndotje të ajrit, to janë ato grimcat PM2.5, cilat matën, por që edhe sulfur dioksidi është në ngritje sipër, domethënë. Nëse flasim për grimcat e pluhurit, atëherë mund të themi se situata është mjaft emergjente, keni pa edhe gjatë tyre ditëve që sa ka qenë informimi i qytetarëve, por se me pjesën e sulfur dioksidit, situata nuk është emergjente, por që është mjaft afër kufirit të lejuar sipas rregullorës dhe sipas njësive të madhe të cilat bëhen nga të parashtruara praktikisht gabasia evropiane. Gjatë gjithë kohës, edhe mediet, po edhe shoqëria civile janë bazuar në matjet që janë bërë nga ambasada amerikane. So, në fakt që ndrojnë ato matje, sa janë reale ato matje që bëhen? Ambasada amerikane matjet e veta i bazon në njësi tjera prej nga boj matje ne në komunën e Prishtinës, por që e bën edhe Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, respektivisht Agjencia për mbrojtjen e mjedisit. Njësia Maci në ambasadën amerikane është AQI, është Air Quality, shkurtesa për Air Quality Index, ose indeksi kualitetit të ajrit. Ai indeks përdoret, jo për vlerësime shkencore, por ai indeks përdoret vetëm për njoftim të fokus grupeve të caktume për çështje shëndetësore, dhe me thonë cilat janë ato fokus grupe, cilat më shumë ti atakohen në momente kur ndotja e ajrit është më rrezikuese. Do me thonë i kemi 0 deri 50 AQI, do me thonë që është normale, 50 deri 100 është jo e shëndetshme, mjaft shumë e pashëndetshme edhe tjera. Do me thonë janë 5 kategori që selet matë në ambasadën. Ne i masi me mikronën, do me thonë, jo ngrimësat e plurit, edhe një informacion, do me thonë, ambasada amerikane e mbatë vetëm ngrimësat e plurit, PM 2.5. Thonë, 2.5 në kupton madhësine ati asaj ngrimësës, deri 2.5 mikrona, në centimetër kub ne e masim, si komunë edhe si ministri. Do me thonë, sa është koncentrimi i atyre grimcave të pluhurit në 1 centimetër kub. Këtu është ajo diferenca mes neve dhe edhe ambasadës amerikane. Na tregoni rezultatet që kanë dalë. Tha Dardania, Bregu i Diellit. Dardania dhe Bregu i Diellit. Dhe që ka më pas këtyre rezultateve? Qartë, këto janë, do me thonë, shkaqet janë të shumëta. Duhet të dim që shkaqet ndërkryesoret janë obiliqi, termoelektronat A dhe B, janë vjetërësia automjeteve, shumë e madhe, do me thonë, ndezja aty në automjeteve, por posa qërisht është tashti edhe ndezja në përshtëpia private, cila bëhet, se jemi në sezonën e dimrit, ku gjenerimi nuk do t'i përfshin, ku gjenerimi është njëna prej aty në parametrave që e ndalin do t'i në ajrit. Kogjenimi nuk do t'i përfshin gjitha banesat edhe gjitha shtëpit private në komunën e Prishtinës, por që ndezja ta shti që cila bëhet përmes drurit ose përmes qymyrit, veç po shkakton në ndotje jashtëzakonisht madhe të ajrit. Por, edhe njëni prej faktorve tjerë, cili është shumë e rëndësi, është kvaliteti i naftës. Sa është kvaliteti i naftës edhe cili është ai kvaliteti i naftës, cili importohet në Kosovë, edhe cilën e përdorin automjetet tona ashtu të vjetruara, ku e dim që ndezja për automobilat dizel që përdori naftën, kryon grimca shumë ma te përsesa që për automjetet cilat e kanë dezin për mes benzinit. Dhe me thonë, këto e në 3-4 kyqe, poshtu, duhet të përmendim edhe objekte dërtimore, cilat nuk pastron nga
kompanit e angazhura për ndërtimin e atyre objekteve, cilat krijojnë pluhur, baltë e tjera tjera, dhe me kalimin e kohës dhe duke pas parasysh edhe që i kushtet klimatike aktualisht i kemi shumë të thata në kohën e fundit, është pak problematik. Për rezultatet, do flasim edhe me zotrin Malciu, na tregonin fakt si sheni këto rezultate që sa po i përmendi zotri Nushi, sa në fakt është në kompetencën e komunës Prishtinës për të bërë kësi matje. Fillimisht ju përshëndes, falënderit për ftesën këtë emision dhe përshëndes kolegun nga Komuna e Prishtinës. Kjo është një hyrje të mirë. Mendoj që sqarimi duhet i bëhet i drejtë publikut, mos krijojmë konfuzion, as mos krijojmë panik të publiku. Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Adaptacionor është përgjegjëse për monitorimin e cilësisë të arit tërë territorin e Republikës Kosovës, e ka rrjetin e shtrim tërë territorin, ka 12 stacione që mosin cilësinë e arit. Ju nuk i numëroni këto stacionet nga Komuna e Prishtinës, janë 12 veta gjësionet. Komuna e Prishtinës nuk ka stacione për monitorimin e cilësisë të arit, ka senzore për meni, edhe majrët. Kolegut cilat unë nuk i kam pa, po me gjithë dhe kolegë, bazë të informatave që i kam nga kolegët, ato nuk e dim, a janë standardizume dhe a kanë konfirmim për çështjen e rezultateve. Që mund t'jenë, do të thotë, po janë, unë me së edhjun, janë test këto në shtetit e evropiane dhe besoj që, po me gjithë dhe ato nxjerrin disa donat cilat ne duhet i krahasojmë me donat që dalin edhe nga stacionet me institutit meteorologjik që i ka të përfshim tër territorin e Kosovës, dhe gjithashtu edhe në këtë rast edhe motjet që dalin nga stacionin në ambasadën amerikane. Zotrin Mushi, keni dërguar këto dhëna në Ministrinë e Mjedisit dhe te agjensuar në fjalë? Me Institutin Hidrometeorologjik dhe me Ministrinë e kemi pas edhe kemi ende, do me thonë, komunikim të vazhdushëm, edhe rezultatet dërgohen nga personi përgjegjës i cili është për monitorimin e arit, cili është në drejtorinë e planifikimit të mjedisit, edhe normal që ato fillimisht e kemi pas marrëveshjen që normal që, çuçi tha zotriu, vlerat praktikisht ose person ose institucioni përgjegjës është ministria në bazë të ligjit mbi ndotjen e arit, mirë po edhe komunat e kanë të drejtë në bazë të ligjit mbi vetë qeverisën lokale, është neni 17.e e cila potencon që komuna kanë obligim të kujdesen për ndotjen e arit. Në vetë faktin, nëse ne kemi të drejt me u kujdes për ndotjen e arit, ne duhet të kujdesemi në kuptimi që të instalojmë diçka që të marim inputi. Në baza të një inputeve ne duhet të veprojmë. S'keni mujt mirë një informata nga ministria, me qënë se egzistojnë ato stacionet të të në? Ta është të ministria, t'jem i sinqetë, raportin e fundit cilin une pardje kom shiqu në Institutin Hidrometeorologjik në web faqin e tyre, është raporti muaj të majtë 2016, do shta e kanë bo updateimin ose azhurimin e ati raporti, nuk kom informacione ma të tjeshme, përveç se i për cili gjdo dit do me thonë matjet cilat bon, cilat kemi informacione si që ju që keni pas edhe qytetarë kjerë, si kur gjithë ne. Do të majtë si u si është e mundë shënë muaj majtë. Azhurimi është ditorë. Dhe e keni edhe sot për web faqen e ministrisë, gjithësisht të agjensioni, edhe e keni të vazhdushëm. Gjdo dit është janë të ajurnume, po të është në varët në cilat raporti ka një, unë nuk e di zutri, po unë sa dhe kom varë raportin e fundit, për shemë, edhe të shtypë... Si është gjendja aktuale? Gjendja aktuale. Si mund të finasht që të suse, sa po paraqitet? Gjendja e kualitetit të arit në veçantin, në krye qytet, nuk është e mirë. Ditëve të fundit, për arsye se ja kanë ndihmu edhe kushtet meteorologjike që janë tash. Ndërta që i përmendi edhe zotri ju maherët, janë edhe shtimi i djegjes e lëndëve djegse, cilat kryojnë natyresht ndotje dhe që janë domosdoshme për periudhën cilin përkaluim dhe në periudhën dimërore. Sa i përket gjendjes alarmante, që jo ka kalu 313, ato janë pikë, për shumë ajo momentale, atë e momentale cilat nuk kalkulohen, për arsye se ne miret mesatara ditore për shtë gjënë, nuk kemi sigurisht 24 orë, aja është regull shkencore dhe i arsyeshëm që duhet paraqitet profesional. Absolutisht, nuk mund të themi tash e kemi gjendje kualitetit
të mire, me krasu, për shembull, me qendra tjera, Shkupja shumë më ndotën, unë nuk mirem me ata, s'du me krasu, edhe pse duhet bëjmë një krasim që gjendjen e kemi më të mirë se viteve tjera. Po, si është e mundur? Po, domethënë, po, nëse tash po dojmë u bëmë, më bëni një krasim atëherë, mund të themi që persistent gjendja në periudhën e fundit, kryeqyteti më ndotur i cili ka dhënë rezultate dhe që është online për arsye se Tirana nuk jep, edhe kemi vetëm Shkupin, Shkupi ka qenë vazhdimisht më ndotës se sa Prishtina. Soj. Po ajo nuk është një diçka që ne duhet të arsyetojmë, themi, ah, po ne jo. Kemi gjendjen e mirë. Ata se them, po nuk është gjendja shqetësuese me kriju panik te popull. Ata se për arsye se kemi pas ditë në të cilat kemi qenë nën prej 0 do 42 ka qenë, prej 20 ka qenë 42. Po, ne... Indeksi kualitetitorit, jo, për indeks po flasim, jo për klasin, jo për mikron, jo për mikron. Shumë gabim kur megjithatë publiku nuk ka qenë shumë i informuar rreth kësaj, vetëm kur ambasadata e bëri buj thujse me këto vlera të larta që dolën, ne pak u shqetësuam, sidomos për fëmijët, për krejt, ata që kanë smundje kronike. Për arsye të kushteve meteorologjike që e kanë ndihmu situatës, ne, po flasë për shembull për në shtetit e Bejes, për shembull e ki dy javët e fundit në regionin Lombardijës, që janë një regionin më të zhvillume në Itali, ka qenë vazhdimisht te kalim. Dhe përton, ka e vazhdushme jo, edhe mesetarja ditore ka qenë shumë e lartë. A e ndodhë mirë, po s'ka konë. Me faqen e bashkimit e Europian, ku i për të gjithë dhonat, këtë rast, reale, drejt për drejta, ku paracitët edhe përvesh, vetëm nga ambasada Amerikone, që është stacionin nga, që i për dhonat aty. Kjo gjendje nuk jep po alarmun kuptimin që është, po aty e kemi edhe një uzus, cilin unë premtoj, që së shumë shpejt dhe ta për kthejmë, se s'kemi nevojë me bo një tri, në dve qanë, se aja është për gjitha vendit, para po me për gjitha situatat, se për me unë njoftu se si me reagu qytetarët në rastet kur kemi te kalime të vlera. Po pse qytetarët nuk kanë qenë të informuar, më intereson nga agjencioni dhe është dashur prej ambasadës amerikane me u sensibilizu të dhënat kanë qenë vazhdimisht të ajurnume dhe janë, nëse doni, mundi me një veçje tash, i sheni, mbrëmshit të sotit janë vazhdimisht në vefaqen e Ministrisë Mjedisit gjithë që është agencioni për mjedisit. Po, janë dhe janë publike. Plus, po përflitet jo raporti. Raporti i Mjedisit, komplet për vitin 2015, veç është aprovu edhe në kuvent. Dhe edhe aja është publik. Jo vetëm për gjendjen e kualitetarit, edhe për pjesët e tjera, për problemet tjera me disë. Qytetarët me gjithat paguajnë ku të bëjnë regjistrimin e veturave të tyre një taksë ekologjike, ku shkojnë ato paroa dhe ka ndo një fond të tilë që të përdorot për ambientin ose mjedisin? Lejëndi që edhe një atë them, përgjes, Ministria është përgjes për krijimin e politikave dhe nxjerrjen e legjislacionit sa i përket mbrojtjes së mjedisit. Ndërsa për implementim, lutem, për implementim janë përgjes edhe institucionet tjera. Në këtë rast edhe komuna që bëjë bani punë të mirë, shumë mirë që është aktive dhe ne duhet me bashkëpunu për mos me lënë panik ose me kriju konfuzion të qytetarët. Që është dalin njerëz pa përgjeshëm e dikush mund thotë, po ish bo ajri kiamet ku e di se shka. Që prapë po them, nuk mund të burimi që e kemi kualitetin e ajrit nivelin e shumë të mirë, po nuk e kemi në gjendjen cilën e kanë alarmu. Sa i përket taksës ekologjike që paguhet për makina, për regjistrim të veturave, është taksë, të gjitha taksat, të gjitha hyrat, shkojnë vetëm në një buxhet, në buxhetin e konsolidimit të Kosovës. Që do të thotë, kjo është për arsye të ligjit financave publike, i cili nuk lejon krijimin e fondeve tjera. Ministria e Mjedisit ka insistuar vazhdimisht që të nxjerr ligjin për fondin për mbrojtjen e mjedisit. Nga ku drejt për drejt taksat që do t'i përndonë në instrumentet ekonomike, në këtë rast në bost parimit, në do t'i si pagun, dhe të kemi tyrat veçanta për realizimin e projekteve mjedisore të cilat janë shumë shtreta. Që realisht dhe i tash në bazë damjes bugjetit që bëhet, për Ministrinë e Mjedisit, po flasë për sektorin e mjedisit, jo për se ne kemi aty shumë agjensionet të tjera dhe veprimtari tjera cilat i krynë Ministria e Mjedisit, cilat morin shumicën e mjetëve, për shumë shpronësimi. Ne e na duket se i kemi 20-30 milion euro, a faktikisht ne e kemi dikun rrath 1% përsa i përket bugjetit, përsa i përket për qështës mjedisit. Mirë, fatmirësisht,
me punën e mirë që kanë bënë ministri, stafi i shërbimit civil, kemi arritë gjithmonë të thithme donacione për realizimin e shumë projekteve, cilat kanë ndikuar në përmirësimin e gjendjes. Disa mjedisit. Projekte që kanë ndikuar në përmirësimin e gjendjes. Po flas unë për periudhën cilën unë kam qenë, prej kur kam qenë, që nga viti 2000, fillimi viti 2000. Ne gjithmonë kemi prioritizu projektet e mëdhaja. Tu fillu prej rehabilitimit të deponisë Hirit në Nobileq, që është rehabilitu me ndimin e donacioneve të mbretërisë holandeze përmes bankës botnore. Kemi insistu vazhdimisht në të gjitha instalimet e mëdhaja ku janë që të pojnë për përshmërien me legislacionin, të zbatojnë legislacionin, këtë rajst për shemo Keku ka vendosë në bloqet e termocentrale o Kosovo, ka vendos filtera që kemi gjendje shumë më të mirë se sa për para. Po prapë thëmë, nuk du me arsitu që gjendja e mirë. Ka ndonjë projekt të rodhës? Po, to kanë qenë projekte cilat janë bo me iniciativë dhe me prioritizim në dokumentet tona strategjike, si që ka qenë strategjia e mjedisit, strategjia e cilësisë së ajrit dhe plani veprimi për cilësinë e ajrit, cilën e kemi punu në bashkëpunim me gjitha sektorët e tjerë, përfshin edhe komunën e Prishtinës që ka qenë pjesë e grupit punues, edhe kemi nxjerr masat për cilat ne do të një prej atyre do të ishte për shembull rregullimi i trafikut urban që fatmirësisht po presim që me ardha autobusit e ri që jam i sigurt që kanë ndikuar pozitivisht. Pse Dardania, e thashëm da. Dardania është e arsyeshme me kon kuptimin e asaj pse mas shumë të rreth rrotullime dhe mas shumë të ndëprerit komunikacionit kemi në Dardani. Edhe ajo e ndikon e rritë problem. Një prej faktore. Gjithsesi, drejtor, edhe mbeturinat janë një përshqetësuese, sepse dhe ato sigurt e ndote në ajrin dhe mungesa gjelbrimi në qytet. Me qenë se ju janë i përgjegjës i kujdesit për cilësinë e ajrit, a do të shtohet gjelbrimi dhe a do të zgjidhet problemi i mbeturinave? Ne disa projekteve që kemi implementu në kuptimin të ndalimit të ndotjes më të madhe, dhe me thonë. Por të saj përken ndotjes, na du të pranojmë edhe ne dhe ministria. Ndotja e arit në Komunë Prishtinës nuk rezulton nga mujë në nëtorë, ose ka fundi mujë në nëtorë. Ndotja e arit në Komunë Prishtinës rezulton që 20 ose më tepër se 20 viteve prese që janë ndërtu termoelektronat A dhe B. Edhe këta janë ndotësit më të mëdhaj. Se çfarë filtra përdorin ata? Sa a janë testu ato filtra? A janë lëndru ato filtra? A janë metët është që task forca cila ju përmendët që është formu në kuadrë të ministrisë, ta është ndërmer hapa ose te propozime konkrete në këtë drejtim se çka duhet se cilë institucion. Konkret edhe Komuna Prishtinës të bëj. Edhe Komuna Prishtinës të ndërmer. Saj për këtë hapsirave të gjelbërta, ju e dini që kemi dhënë maksimumi për me zgjeru hapsirat. Unë aktualisht e kom edhe një projekt tjetër, cilin tash do të implementojmë. Javën tjetër mund të ndodhë, ose gjithsesi para vitit të ri, ose javën tjetër, ose pas 50 dite. Është një projekt interesant, i cili do me thonë do të mundëson zgjerimin edhe mbjellin e drujve në hapsirat cilat nuk jënë të gjelbruara. Kjo nëmë kupton që këj projekt ka të boj me parkun e të martuarve. Qëtë shka është në pytje, do me thonë nuk do të ketë do një formi digitalizimit ose do një formi inovacionit të ri, por që do tjetë një risi totale në do njerën prej komunave ku qifti ri isa po martuar ka të drejt ose shprej të shiren për me mjellë drunin e vetë drunin e jetës. Edhe në veç e kemi përcaktu lokacionin, jëmë para pa edhe këto regulore. Lokacion është në hyre të qytetit, në hyre prej veterniku, do me thonë. Këtë dru do e blim vetë, apo do e uroj komunat? Jo, druni. Ne kemi kostën e kemi caktu, por që druni, emri, mbi emri, kretë shkojnë në, do me thonë, i pregatit komuna, respektivisht hortikultura, për kujdesin ati drunit, por që kemi pregatit edhe një aplikacion në telefoni mobilje për cilin qytetar do të din sakt gjendjen ati druni se në qëfar gjendje është. A është ujit, a nuk është ujit, a është mirë, a nuk është mirë, etjera. Do me thonë, edhe këto projektet vogla, sakt do të ndihmojnë, me këto projektet vogla, sepse kry është kry qytet, nuk kemi hapsira shumë të mdhajat që mund të zgjerojmë, do me thonë, me gjelbrim. Po ashtu edhe, zëtëriu që i përmendi, kemi edhe projektin e trafikut urban, tash autobusat ku të vinë, me sigurisht që do të regulot edhe pjesa tjetër
e komunikimit ose të mos qarkullimit të automjeteve të vjetra e tjera tjera. Në moment kur ne qytetarëve ju ofrojmë trafikun urban, transportin përmes autobusëve të trafikut urban, normal që qytetarët më pak do ta përdorin ose së paku shpresojmë që më pak do ta përdorin. Po, edhe tek politikat e vendit, shtetit, sepse edhe ne qytetarët kur i kemi pyet pse vozisim veturat vjetra, ata thonjë se një prej arsyeve është se doganat janë shumë të shtrejta për të regjistruar një vetur të re. A keni rekomanduar qeverinë që bëjë ndryshime në këtë aspekt, që qytetarët kenë mundësi të pajisin, sepse si pas një ulumtimit të GAP-it del që veturat mesatare në vendin ton janë 18 vitet vjetra. 18 vitet, në vitin 2014, tashmo veç mesatare, do me thonë 18.1 vite, ka që në raportin e GAP-it, tash veç mesatare, atë i kalon, do me thonë 18.1 vite, me siguri është 19 ose 20. Është edhe më lartë. Lejoni t'ju informoj, sot se ne, për kundër që vazhdimisht kemi bashkëpunim edhe me Ministritë e Linjës, një prej ministrive që ka përgjegjësi për zbatu shpërijen e ozimit administrativ, për burimet e ndotjes që vinë nga burimet e lëvizshme, që janë veturat, është Ministria e Infrastrukturës me pikat e kontrolit teknik të automjeteve. Ne si vjetë kemi ndru ozimin administrativ, i marë bashkëpunim me natyrisht edhe me Ministrinë e Infrastrukturës dhe 6 mujori parë ka qenë testus, 3 mujt e parë kanë kalu dhe 3 mujt e dytë dhe t'jenë vazhdem dhe në mars. Ne kemi kërkun nga Ministria e Infrastrukturës që të fillojmë me njerë zbatimin e këti uzimi administrativ. Që dhe thotë makinat cilat nuk e kalojnë atë test, mos dalin më në komunikacion. Do kja ne. Tjetër që kemi bon bashkëpunim me Ministrinë Zhvillimit Ekonomik, është tjetra, që kemi kërku se bashkë me Ministrinë Zhvillimit Ekonomik dhe me Kekun dhe me ekspertizë të GJAIK-s, të ekspertëve të GJAIK-s edhe të BE-s, kemi përgatit planin e redukimit të emisioneve në ajrë. Dhe të kemi përgatit planin e redukimit të emisioneve dhe këtë plan e kemi dërku Komitetit të Energjisë në Vienë, se e kemi obligim, se e kemi antarë të plotë me gjitha të drejtat në Komitetin e Energjisë. Andaj atë kërkojnë nga ne. Ne kemi dërgu vjetë në 10 orë, vitit kalumë, që po bëtë një vjetë planin, dhe tash i kemi kërku Ministrisë Zhvillimit Ekonomik që ti bëjë prap një letër Komitetin e Energjisë që ne atë plan ta fillojmë me e zbatu. Aktualisht e kemi edhe një projekt tjetër me GJAIK-ën, që është shumë projekt i madhë, që do tjetë më jo vetëm për Kekun, se kemi pas një për Kekun për matjet Kek, tash e kemi për matjet edhe të instalime edhe tjera të mdoja, po edhe për kualitetin e orit për gjithësin Kosovë. Edhe ato përveç që kanë orë me ekspertizë dhe i kanë trajnu stafin, kanë lonë edhe pajisjet si donacion, që është shumë e mirë. Edhe tjetër është që i kemi dërgu edhe një letër, realisht ministri ka dërgu 3 letra në këtë drejtim, për realizimin sa më të shpejtin e uzimeve dhe Ministrisë Industrisë dhe Tregtisë për çështjen e kontrollit kualitetit të derivateve që hinë Kosovë. Edhe i kemi dërgu që ai raport na vinë vazhdimisht që ne të kemi mundësi pastaj një pasqyrë më drejt, më reale sa i përket derivateve, kualitetit derivateve. Nëse mund të ndërlidhem në përgjigjen ose në pyetjen edhe në përgjigjen e zotërisë, plotësisht dakordona, domethënë, kjo është njëna prej pikave shqetësuese edhe për neve, domethënë kualiteti i importit të naftës që lihen në Kosovë, por edhe ligji, cilin ju e përmendët porës, çopë kontrollime teknike të automjeteve që duhet me qenë shumë rigoroz, absolut shumë rigoroz. Patjetër, si po bën lëshimet ose nuk kontrollon hiç, vetëm fotografon sa më kryej atë proces. Domethënë duhet patjetër shumë rigoroz, por që edhe ligji për importin e automjeteve të vjetra duhet të rishiqohet sepse nuk mund të kemi, nuk mund Kosova të ketë autopark më të vjetër në Evropë. Nuk kemi nevojë na më pas. Nuk kemi nevojë me pas autoparkin më të vjetër. Tash e kemi gati 20 vite, domethënë mesatarën e një automjeti, pse me qenë Kosova në këtë aspekt. Në përgjigjen parës, deshta me u kyç, po kyç në tashti, nëse marim një farë krahasimi, une që gati një javë ditë ju në të përzel krahasimit edhe region, shumë të drejtë ka zotëriu, vetëm Tirana është kry qyteti vetëm i cili nuk ka ndonjë stacion, ndoshta ka stacion matës, por nuk japin asni dhonë. Është Air Quality Europe, është webfaqja zyrtare e bashkësisë evropiane, në cilin mund të shohim. Ajo që, do me thonë, befasia parë negative për mu ka qenë Tirana, Shqipëria. Befasia shumë pozitive për mu ka qenë Rumunia. Rumunia është jashtë zakonisht e pastër.
Në anën tjetër, e kemi Serbinë, e kemi Bosnën, për Serbi po përmendi Valjevën, po në Bosnë po përmendi Zenicën, po, 379, e është non stop e ka mbi 300 indeksa, po flas për indeksa, do më thonë momentale, sa është, nuk është mesatarja. Kështu që gjitha kryeqytetet janë shumë të ndotuna, edhe arsyet kyçja në secilin prej kryeqyteteve, qoftë nëse marrim Ljubljanën, Zagrebin, cilin do që marrim Beogradin, Shkupin ose edhe Tiranën, janë kvaliteti naftës, kontrollimi teknik i automjeteve, ndezja e qymyrit edhe drunit në këto kushte klimatike ose në këtë sezon tash që i kemi, edhe këto janë tash të nuk ka ndryshime tjetër. Unë ju falenderoj shumë që ishit prezent, sigur të keni thoni edhe shumë që kam, mirë po ka që kishim të drejtorin, që ne e kemi bashk naturisht me grupet punuese që kemi përgatit projekte të reja, ka qenë një projekt për mbeturinat e konstruktivlimit, cilën lokacionin ende nuk e kanë gjetë Komuna Prishtinës, ndërsa ne kemi ndarë mjetet me bua deponi. E kisha lutur që lokacionin me gjetë, se edhe ajo ndikon cilësinë e ajrit. Gjithsesi. Kisha kënaqësi që isha për drejtorit. Faleminderit edhe një herë për juve. Ndërkaq tani është koha të shohim intervistën më të veçantë e edicionit, ecja në Prishtinë, marr fresh Fazliu. Dashur, po takohemi edhe këtë javë në rubriken Eci në për Prishtinë. Me mua këtu pranë është Trimi Lazi, menaxher i projektit Making Sense. Edhe te ka edhe pajisjen e cila do bëj edhe matjen e cilësisë së ajrit. Zoti Lazi, a mund ta masësh që tani se çfarë ajri po marrim ne dy sa jemi këtu në lagjën Dardania? Aktualisht në vendin ku po qëndrojmë, pajisjen vetë që kemi konfiguru, kështu që matjet i kemi live, edhe për momentin jemi në nënvijën e limitit ndotjes, kështu që kemi ndotje të vogël, po jo diçka alarmante, është në nivelet lejushëm. Do me thanë, jemi në rregull, nuk është ajri ndotur? Aktualisht jemi në rregull. Pse është ba ky projekt? Se kohët fundit ka pas edhe një aksion për ndotjen e ajrit. Pse bash tani është vendosur të bëhet ky projekt? Projekti është ardhë prej Bashkimit Evropian, edhe është një risi që i mundësëm vetë qytetarve me matë mjedisin e tyne. Kështu që është diçka që bëhet nda mas për institucioneve. Ideja pëse ka ardhë projekti është se prioritetet e Bashkimit Evropian i kanë linjen se kur japin projekte tila, edhe tash ka qëllu koha për një projekt të saj natyre. Edhe kjo është një risi shumë e madhe, se i mundësën qytetarët me matë vetë cilësinë e ajrit. Arsyeja pse janë të bo aksionet që tash, është se na pajisit tash i kemi marrë dhe tash kemi fillu me bo matje. Zoti Ilazi, e besoj që edhe gjatë ditëve ju bëni përsëri matje të cilësisë së ajrit. Sa lëvizni, cilat janë parametrat e ajrit, cilësisë së ajrit në kryeqytet? Parametrat janë të luhatshëm gjatë kësaj periudhe. Gjatë ditëve para prake, ku kemi pasë edhe gjendje në smogët, i kemi pasë do ngritje shumë alarmante, kurse aktualisht që përshihet që u largu kjo gjendje për momentin, i kemi matë ulta. Varet pak edhe prej kushteve klimatike, po njëjtën kohë ngrohjet lokale edhe trafiku i dendën e kanë bërë që këto parametra më ndajnë shumë atë ngritura se në stinën e verës, për shembull, se të vjeshtës. Cilën kohë ka mas shumë ti është cilësia e ajrit më ndotur? Në fakt, nuk është në nivelin e duhur. Ka segmentet ndryshme mrena ditës ku luhatët kjo, nuk është një farë një vlerë që mund me qene përgjithshme për orë specifike, po zakonisht vrejt një ngritje pak më e madhe para dite, normal kur fillojnë krejt me shku në punë, edhe që atëherë besoj që edhe fillojnë nxemje, edhe mas dite mas lëshohet, jem dhe me thonë drejt për drejt atë lidhë me intervalet kur fillojnë punën edhe mbarojnë punën njerës.
me zotin Ilazi kemi vendosur edhe maskat në niveli cilësisë ari, do të thonë ari është i ndotur. Sa, cili është niveli? Çka po tregon këtu? Aktualisht kemi një vlerë alarmante, është 132. Kjo është për shkak se këtu kemi edhe një djegje, edhe kjo është një ide për me tregu se kur është djegja, çfarë ngritje ka cilësia e ajrit për dallim prej vendit më pashëm që e matëm. Do më thanë, e me një hershme duhet jetë masa që me vendos maska, po? Në kësi situata, si kjo që jemi, po. A ka ndonë dë njëherë nga matje që juve i keni bërë gjatë do një nga lagjet e kryeqytetit me konë kësi gjendje? Para një javë, pra fërsisht, ka zgjat dy javë pëthuj se një gjendje e smogut, ku kytimi që përshihni është shumë afër neve edhe visë nga ka ndonë një vlerë të madhe. Po në vendet tjera, edhe pa e pas këtë gjendje që i kemi aktualisht, do të thotë në rrethona normale, i kam rri vlerat e njëta. Kjo i bjen që për një periud, për dy javë, na kemi nejtë, si me nejtë ofër një gjakut, ose një diçkafit që është u djekë, edhe nuk e kemi pas vedion si qka është të ndodhë. Si me zotin Ilazi, jemi në rrugën Arben Gjeladini në lagjen Arbria, edhe këtu e bëm matjen e cilësisë ajrit. Çka po thot aparat? Aktualisht e kemi kalu vlerën e limitit, parëzit e batëm një luhatje prej 100, tash e kemi 50, për një vlerë marë ale na vinë me matë për një orë, po gjendjen aktuale e kemi për mi vlerën e lejume. Është aktualisht dy herë për mi ta. Pse në këtë lagjë është kaqë? Indotur, ajri. Edhe prapa neve, shumica e shpijave këto, veç janë të bo djegje me qymyr, edhe kjo e ka akumulu si një mjegl lokale një farforme, edhe është shumë e rrezikshme për këta banor që i ekspozohen konstant kësa indotje. Cila do të ishin ndoshta masat para ndaluese? Është shumë problematike si alternativë, sidomos në stinën e Dimrit, ku nuk kemi alternativa tjera të ngrohjes, po kjo është një detyrë për ministrinë, sepse ky problem tash ka zgjat qësa për me kriju një alternativë më të vëlletshme, se është një limit që sa guxojna faktikisht edhe mundze edhe krejt, edhe sa e vlenë që ajo me shkatru shëndetin, sepse kjo gjendje është shumë e keqe, edhe krejt ngrohja që ka e shkaktën ndotjen, ajo mande kufizot edhe mranda në banime, kështu që se jashtë si mranda, këta banorë kanë gjendjen shumë të vështirë. Këta çka duhet me bo nuk kanë, aktualisht fare juve po thoni me gjetë një zgjidhje emergjente, cilat janë mundësit? Ajo i metë pra po thëmë institucioneve shtetërore, sepse është shumë problematike të marë parasysh që ngrohjen kryesore e kemi qymyrë shumica i qytetarëve në Prishtinë. Në ashtë zgjedhje më afat gjatë e kishtë qenë mu lidhë shpijat me një rjetë të qytetit, për shumë prej ngrohtorës ose diska. Po deri atëherë do të me shqyqu në alternativë tjetër që e kishë propozu ministria. Na thuaj, cilë është qëllimi i këti projekti që juve jeni duke e realizu? Qëllimi projektit është me mundësu qytetarë me njoftë mjedisin ku pojetojnë, në këtë rast cilësinë e ajrin konkretisht, edhe përmes këtyre dhënave me bo diçka që me përmirësu gjendjen e mjedisit, edhe me i përdor ato që me kuptu se çka pojetojnë, çka i bjen ndotja e caktume në shëndetin e tyne, çfarë efekte ka. Ndërsa tani është koha të shohim ngjarjet kryesore të javës që po e lëm pas. Policia e Kosovës ka njoftuar se të hënën rreth orës 22 ka arrestuar një person të dyshuar për veprën penale tentim vrasje. Rasti ka ndodhur në rrugën Qemal Stafa në Prishtinë me datën 3 dhjetor, ku me armë zjarri ishte plagosur viktima Alë, mashkull 24 vjeç. BB, mashkull 27 vjeç, është dërguar në mbajtje me urdhër të prokurorit të shtetit për përfundimin e procedurave të nevojshme policore. Zëvendës Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal Bajram Gecaj ka thënë se ka bërë kërkesë për takim me kryetarin e Prishtinës Shpend Ahmeti, që 3 muaj, që të flasin lidhur me ligjin për kryeqytetin. Por sipas tij kërkesa është refuzuar. Këto komente Gecaj ka bërë pas takimit që pati të premten me kryesuesin e Kuvendit Komunal të Prishtinës Halim Halimi, me të cilin bisedoi rreth ligjit për kryeqytetin. Ai tha se rreth këtij ligji kanë mbetur shumë çështje pa u sqaruar, duke shtuar se 2018-a do ta gjej Prishtinën me ligj. E lidhur me këtë ka
reaguar edhe komuna e Prishtinës e zëdhënësi saj Adonis Tahiri e ka quajtur rëndës patologjik Gecajn. Si pas ti, Ministria Pushtetit Lokal u ka dërguar email para një jave ku ata e kanë caktuar ku duhet të takohen, por se kjo nuk ka ndodhur pas refuzimit të komunës. Tahiri ka fajsuar qeverinë e Kosovës për mos dërgimin e në kuvend të ligjit për Prishtinës. Ndërko, ka reaguar edhe vet Gecaj në një postim në Facebook duke thënë se kishte paracaktuar takim me kryesuesin Halim Halimi e jo me kryetarin Shpend Ahmeti. Kjo ishte tëra që farë kishme përgatitur për edicionin e sotëm, duke shpresuar që ju i keni kuptuar vlerat e ndotjes o ajrit në kryshtet. Juftoj që ju të vazhdoni në shkruani në juflatprishtina@klankosova.tv si dhe juflatprishtina në rjetin social Facebook. Mos haroni se emisionin ton do mund të asheni edhe në kanalin ton zyrtuar në YouTube Klan Kosova Official si dhe në klankosova.tv në portalin ton. Ne me temat të tjera për kryshtetin do jemi javës tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.